A do pranoje ti që dhëndri juajt vinde kolovarë në shpinë tuaj? Ja. Ja? Po në qoftë se për shumë lashtu do ishin rrethanat dhe ti do shkoj të jetoj me ta, do da pranoje? Vete me plakën ti. Vete me plakën të ndërë? Asë një herë me dhëndri? Asë një herë. Po ke vajzëti? Pa. Po djallë? Ja. A, do të pyesja nëse është e njëjta gjë si te vajza se djali. Po në qoftë se për shumë vllai s'ka kuver dhe thot vajza, o ba, s'kam ku ta çoj. O baba, baje rriti e martoj, ta shkoj jetën vet. Faleminderit.